e lanë 3 orë të helmuar, akuzë ndaj mjekëve në Durrës. Një qytetar ka akuzuar mjekët e urgjencës Durrës pasi ai pretendon se për fajtë të tyre i ka humbur jetën motra e tij. Albert Dedej thotë se motra e tij, 56 vjeçare, kishte shkuar në urgjencë pasi kishte kapërdir një sasi medikamentesh dhe për 3 orë me radhë nuk është vizituar nga mjekët. Sipas tij, bluzat e bardha nuk u angazhuan as pak në këtë rast, pasi motra e tij ishte bërë pistë teksa ishte rrëzuar në një kanal në zonën e Porto Romanos. Krahas denoncimit publik, Dedej thotë se do të bëjë denoncim dhe në policinë e Durrësit me qëllim që kjo e fundit të nisetimet për rastin në fjalë. Sipas tij, ngjarja ka ndodhur 3 ditë më parë në urgjencën e spitalit të Durrësit. Nga ana tjetër, mjekët deklarojnë se rasti është trajtuar me përkushtim maksimal. Por për fatin e keq, pacientja e identifikuar si shtetasja Erve He ka ndruar jetë. Mjekësia ligjore po punon për të mësuar shkaku në vërtet të vdekjes së 56 vjeçares, e cila sipas të afërmve është paraqitur e helmuar nga medikamentet që kishte gëlltitur.